Instituti Parashkollor Gzimi Ynë në Fushë-Kosovë është e vetmja qerdhe publike që ka kjo komun. Regjistrimi i fundit të popullsisë tregon që Fushë-Kosova ishte me 34.000 banor, por aktualisht llogaritet të jenë rreth 60.000 banor, për çka qytetarët e shohin të domosdoshme shtimin e numrit të qerdheve publike. E është e nevojshme shumë, besoj që kanë nevojë gjithë prendrit, edhe mendimi jem është ashtu ose edhe privat, po është më e kushtueshme, gjendja po dihet këto. Problematik shumë e madhe kjo punë. Se me sa e dihune duhet buxhet. Buxheti i madh duhet. Me një qerdhe publike është pak. Zyrtar nga Fushë-Kosova thonë se në këtë komunë është paraparë ndërtimi edhe i dy qerdheve publike. Është paraparë tash përmes Ministrisë të Arsimit ose moshtit, më thonë që do të ndërtohen. Edhe kemi dërguar dokumentacione që ndërtohen edhe dy qerdhe publike që janë. Njëra do të ndërtohet në fërshkollet Selman Riza dhe tjetra do të ndërtohet këtë pjesën nonën e djatë rrugës që shkojnë për Prishtinë. Dhe, po me gjitha ato nuk i plëcoj nevoja të qerdhe publike, për arsye se qytetarët ma shumë të interesum të i dërgojnë të minë në qerdhe publike se sa në ato private që. Vitet e fundit, Fushë-Kosova është mbi populuar, por ende nuk ka një statistik se sa është ngritur numri i banorve të këti vendi.